Gifterit. Po s'kam lu, ç'pun kam me këtë dënim unë? Kishte ka dënim simbolik faktikisht. Dënimi thjesht është simbolik. Nuk i nuk i bën këto. Thjesht mirënjohje ndaj Nuk e Gifterit. bëj këtë ora, na jep një dënim tjetër vëlla. Mirënjohje vëlla, mirënjohje ndaj Gifterit, mirënjohje. Hapi një çik lojë tani e kemi Luan vëlla. Unë them o Klevis, dëgjo sekond dëgjo, të marrësh një një spango edhe t'i lidhësh veshët kështu. Publicitetet. Edhe t'i mbash 5 minuta të lidhur. Si ti mano prof? Ta kapi veshin kështu, edhe ta lidhi me një gjë këtu dhe t'i mbaj 5 minuta. Mirë, hajde, Të e, dy do ta veshët bëjmë kështu, burra. A jeni të fortë ju? Ju të tre, Po. unë tek pulla, a jeni të fortë? Jo. Ha? Do bëni të tre na i dënim, ju do bëj dhe unë dënim. Ju tre unë tek pull tek lojës. Me çaj kemi. Pa shikoj mi çaj u bëj u shkon pulla Mira, me të çaj tre. kemi. Me çaj kemi. Okej. Dakor. Ha? Me çaj kemi. Dakor, Me çaj me çaj kemi. kemi. Me çaj kemi. Ha, çfarë dënimi do na japësh? Pa, valla? me çaj kemi njëri me Çfarë dënimi do na japësh ore? Çfarë dënimi do na japësh? Ose Çaj çfarë dënimi do na kemi. japësh valla? Çfarë dënimi do na japësh o shok? Na jep dënim, hajde. Na jep dënim. Po ju jeni të dënim. tre, më jepni dënim mua tre, pastaj jo hapun dënimin. Hajde. Po valla, na jep Jo ti. na jep ti dënimin i pari. Jemi trene, na jep ti dënimin i parë. Të jap të treve na një dënim apo çfarë? Po. Po. Okej. Të njëjtin. Atëre kemi me Luan. Po. Po. Okej. Një sekond. Me fjalë? Ti do na gjush Luan ne, po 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 fit- po fituam ne. Ku kam Luan, unë jam lojtar apo ç'pun kam unë? Çfarë Luani po thua bro? Nuk e shkon djali, po do që sjetlla, i shiu Okej, rob, po rregull, vi- hajde. E, Do çfarë edhe dënimi mishi. do na japësh o shok? Po vi era, era, era lesh. Hapësh o plak. Çfarë dënimi ti japën këtyre? Fabio Lala, Një dënim të treve. po okay. Fabio Lala do thotë 10 herë kushtrim. Okej. Profesori do japi 10 herë bla bla. Okej. Në rregull. O gjigant. Okej. Ë, Babalja do japi 10 herë. Prit se do japi 10 herë. Herë i Klevis. O turbo. Ere lali. Babalja do japi 10 herë. O monda. Okej. Okej. Në rregull. Dënimi jonë është. Do të fusësh 5 herë me shpulla vetes te anej e do thosh jam budall, jam budall, jam budall. Hajde. Dale se unë dënime të lehta ju thashë, se se tash të forta. Po dhe ne dënim të lehtë. I lehtë, si gjë. Çfarë dënim të lehtë? Po Unë dhe thashë dënim dënim thjesht të me lehtë jo. shpulla vetes. Unë se e ngrita betin. Po as ne s'po ngren betin. Po as ne se ngritëm. Në vend do rrish, s'do Ora rrish. ti dhe ta ngre dhe unë betin pastaj. Dënim Po, qoje. simbolik edhe. Qoje vëlla. Çoje. Çoj unë. Fabio Lala. Ish komplet mjekrën vëlla. Okej. Profesor, ish mjekrën dhe ti. Okej. Okej, tash si bën kot. Ue, çfarë? Okej, okej. Po në rregull të dy. Babale edhe ti mjekrën, marri lesh, hajde. Okej, ti do rrafish veten me Ti do shpulla heqësh dhe thosh jam vetllat. budall. Ti do ish Jo, vetëm. jo. Qa do them, qa do Do heqësh them? Ti vetllat. do ish, jo, ti do Do ish heqësh vetëm. vetllat. Jo vetllat, vetllat. Ne mjekrën, ti vetllat. Ai kari Jo, jo. Nuk ja plotësoj mondës të dëshirën. Ma i Jo, jo, ti do heqësh vetllat. Po si Unë e vetëm do ta vetllat, heq unë jam mjekrën. qiro mondës e kësha ka. Po, po, Le të rrafi ti do veten, heqësh no pro. vetllat. Ne ram dakord, ti ke vetllat për të hequr. Hape Ti do lojën. rrafish, Po, po, ti do le të rrafish rrafi vetëm. veten, Unë le të për veten rrafi time më veten. jep dënim tjetër Jo, se jo, mjekën nuk vetllat heq. si hequn o vlla. As unë Mi mjekën rrif nuk heq. veten. As unë mjekën nuk heq. Dënim tjetër. Dënim tjetër. Dënim është ti në shpulla të urive vetes. Okej. Hajde. Pulla Okej. kështu. Po. Po. 50 herë. 50 herë. E, të trena i Luan, ta dini. Qa Luani, e kemi me Pa dënimin. shkruani do me mjekër, dënim. vëlla, me mjekër. Qa ka djali? e? A i kemi me mjekër, na i dha dënimin ti. Po, Po ha pra, në do jep mjekrën. jo 50 ti do shpulla, heqësh se shpulla 50 të shpulla urive. është shumë, ose unë i dhash dënim të të lehtë. po. Me Po, mjekër, po, një po, dënim Ja dhash dhe unë simbolike. simbolik, vlla. Si Soniu simbolik, edhe unë ja dhash simbolik. Po vlla, pse re, pse do heqim mjekër? Shpulla, 10 shpulla, 10 shpulla, e 50, 10 shpulla. 10, 10, 10. Po, 10, edhe do thosh unë jam budall. 10 shpulla për secilin, Jo ore, budalla, 30 budall total. jam unë. Hajde. Po, orë, nesër në orën 10 Mega Pro-in çuna. Kleviso. Ja i nxori tabela atje shok. Ka gjë. Sërë Hajde. duken pak 9000 pik, s'jam pak 9000 pik. Unë un, un 2.8 pikë kam. Nesër do e shikoni çuna, nesër se çfarë fuqie është, nesër. Alex, o çuna. Po Bëj çik dënimin o Klevis. Pablo. Big Alexi, kush është tjetër këtu? Çuna goca, ju zoti gjithë. O dadi. Çka ka? dëgjohesh, Nuk dëgjohesh. ore. Williano. Nuk dëgjohesh. Më dëgjoni? jo? Po. Tani po. Po tha njëri La më Iko. Mos Okej. thoni bëni, mos thoni bëni meme thotë, mos e lyja lëri një herë thotë. Aha. Unë tha se the la muti për lojën nesër. Ja të bëha buk Pablo, ai Fabio. Ore nuk Ju njerëzit e mirë, tha, i mbylla, e, ju njerëzit e mirë, ju rrit zoti, i mbylla për këta negativat, e kupton. Ore, nuk e Se të gjej thonë, Klevisin, mirë Mua vlla. Se janë mësuar që mi që bëj dënime vlla, mi që i bi për qeshur. Po, Max, Mi atë që je. isha jem, se kam njeriu me të futur. Mi që kështu pa hapje Po lojë, Max, në ku kokë. je më zemra? Po që na këtë e tutje do më vini mua ju. Shif pak dënimin o Max. Kokën e karit do më vini na mua, juve Shif çik negativët. dënimi shif. Si ç'kem Ka bu? problem. A ç'ken mirë? Po Ore se të gjek Klevisin o vlla, nuk e nuk e ngjek Klevisin. 30 herë ti bjer vetes me shpulla dhe të thoj atë që i tha babalja. Babalja i tha të thotë që nuk që jam budall. Jo 30 euro, jo. Oh! Jo 30 euro, 10 euro e lam. Po më bëni kot më. 10 herë për secilin aneri. 10 herë foli babalja, 10 herësh. Edhe edhe 10 jam po bën budall. më shumë si u bëj 10 herë. 10 herë kemi 10 fare, 10 Profesor. 10. Ore 10 herë te more, tha babalja që në fillim, ça më bëni 10 kot? herë më burr, 10 Po herë, prit o 10 herë, Klevis, 10 se herë. nuk më dëgjon Datën më ti 10 Klevis, pa na nesër caroj. darë çuna në orën 10 e 10. 10 herë të thash unë, 10 herë ke për të bë, bëj 10 herë dhe thu jam budalla. Po. Budalla s'jam, unë, si jam budalla? Po nuk e dim që si je, thuj. Jo se je. Po pra, ajo është lezeti i lojës. Nesër në orën 10 çuna mos harroni me Shqipërisë. Ore Po, ti Klevis. ore, se na qipe maçe ti, e ka Ore dorë Klevis, vjetër. hajde tash në te për te, jec. Po kam lojë nesër, çfarë do më hedhësh nesër te loja? Po s'ka mo, ja gjohat e babalja, ato që kishte. Kalbi. Ai kuptimi, Dakor, kuptimi është i hajde jem tre kuptimi jam budalla. E o prof. Dupe. Ne një herë lojnë në burr, se ai kuptimi kur thot tu i ra vetes më shpulla dhe thot jam budalla, di çfarë sensi ka. U, të do biznesmeni me Ferrari. Të do biznesmen, mare. Hajde Kleviso. Arbu se budalla je tu thonë, se si do thonë ai llaf më. Po Albi. Se e dim, e dim, e dim gjithë që nuk je budalla. Jo, jo, më Numëroj, njerë më numëroj, njeri llafe, numëroj. Okej. Po po, patjetër. Avash, ha? Avash. Jo me shpejtësi, se nuk quhet me shpejtësi. Jam budalla. Ka ka djalë. ere. Bollere, bollere, bollere. Ja, mu budalla që dëgjoj këta motërqirat që më thonë hape lojë, Bolle, që u qifsha gratë mu më pidh, respekte për njerëzit e mirë, i rujt zoti, që më suportojnë gjithmonë. Ja ka qi rob sa i ka ra vetë zoti. E kupton? Ju qifsha rob ju që më thoni hape lojë. Mos u bëf pik ajër, ju qifsha rob juve që më thoni hape lojë. Respekte për njerëzit e mirë që s'thon gjë. Që japi tre pikshën edhe Po, që që qynë kur i me bie gjysmë në njerë, të nuk i bie vetes, o, Respekt, ha. edhe i përulem. Ju që jeni motërqira Po, do ta negativa, ti bjerë, po, babale, motërqira do ja. jeni, dhe motërqira. Po ai Qifsha ja rob, kërcen. shkoj i të bi vjetër në dënime. Ua, tu mikure. Ore vlla, pse i bi ka shumë më klevis, rëp më dhimt edhe si i ra fort. Për zotin më vinte. I rash na inati se më kapi ai inati me këta motërqira që thot hape lojën. Si bëj sikur do shpërthej në pithe në byth. Ore, po Ja ka fuli vetes. Do dube. Ita. Se miri inati Ore, jam pa- e drejtë valla. Ore babale, po ai nuk e tha që jam budall ndërkohë që i binte vetes. I ko lere për sa Ja, i ja, ka si. Ai E thash shihon. unë, e thash unë, profesor Syzja. Ça ça thot më jam budallaj, budallaj të i vetes aq fort. Po, profesor Syzja. E thash unë, apo se dëgjove ti, e kishe mendjen do qeshe ti. Jo, jo, aty jam, aty jam meriton tani. Ja. Kishte nuk kishte nevojë për fjalë aty, nuk kishte vend për fjalë. Po miro, hajde bëjmë një dënim tjetër t'i bie me grushta vetes. Jo. E. Ik se fillojnë këta, Allah, fillojnë shajnë këta. ore. Ike burr. Unë s'futem më me këta vlla në lojë vlla. Po s'më suportuat juve që thoni hape lojë. Edhe s'ka më, nuk ja plotësoj më dëshirën juve. E kupton? Ju që më thoni hape lojë, unë qi gruan, motrën, rob, pragun, pidhin e motrës e ça keni. Edhe te dera dhe ju a qi dhe lugët dhe pirujnë. Ju me ju e kam, që thoni hape lojën, që më, jam unë i drejtë edhe doni mirë mua për rrotë kari, po s'jam rrotë kari, as jam as budalla asgjë. Bëj show këtu, bëj që të qeshin njerëzit, njerëzit e mirë. Jo jo motër qirat që thoni hape lojën. Që doni vetëm që të me të me bëni si rob qira, ju se këtë kam inati qifsha motër mu pidh. Merrni dhe për budalla, për rrotë kari. Bëj vetëm djali dënim. Që ju a fuqa mu në vrim, ju negativave. Do vite dita ime prap. Kur erdhi dita ime, unë i afrova të gjithë. I afrova të gjithë i pash, kush ishin njerëz të mirë dhe kush ishin negativa, negativët. E kuptova me vonesë se nuk dija gjë në fillim, e kupton. Bëni sikur më donin, e kupton. E kupton. Çka ka djali dhe vale? U Berti, u Çuna, u Pablo, Olci nuk u di Dupe. çfarë. Ka problem, ha. A ka ikur piçke mendjes për kokë të plakës? Është mërzit. Me ça kemi tani lojën, hape lojën. Me ça E. dush ti? Me ça Me ça kemi kemi? lojën, profesor? Me ça Me ça e kemi? kemi? Juliana, Në orën Po, me 10. ça u Neli, kemi? u Big me. Ça dënimi t'i japim o bale? Ë, ça dënimi t'i japim? Na komentoni çik çuna burra goca gra. E, mos na merr këtë shprehje, një çik këtë shprehje, se është shprehja ime kjo, mos ta dëgjojmë këtë. Çuna burra goca gra, Ça ça t'i dënimi japim? çuna, nga loja. Lere është shprehja ime kjo, se ke di këtë, mos ma mbyll shprehjen mua, lere. Nuk Po ti si vlla, ke bë unë fjalën unë shprehje. flas si të dua fjalor shqip. Flas si duam. Është fjala ime kjo, unë e kam shpikur. Ti du të jesh krenar kur ta përdorim ne atë Të fjalë. bëhesh eh, me kafe o Klevis. Bëhesh Qa me kafe. krenari do ndihem unë. O Klevis, Kafe, bëhesh me koke, me kafe koke kem. koke kem, koke kem me Luan, hajde. Po. Si koke ke me Luan? o? Po super herën e parë, trupin edhe edhe kokën me me kafe me Luan. Po mos di që që kam fabrikën e kafes? u? Nuk e di vlla, ti e di, do ta bësh bëje, s'do ta bëj, mos e bëj. Po ti po thua koke ke me kafe, edhe unë po të Do them dërgoj për shoku nesër një do Mos di dërgoj që që kam shoku nesër një fabrikën tre, e do kafes dërgoj apo unë- qa? do, do të jap unë nesër me rob shtëpia 5 kg kafe, i ke merri, do të them unë vend aty Do në jam Vlorë i ke si merri. nesër, qa Po. thua, lere mos aman, keqen aman. ale. Ti jap 5 kg kafe, valla, se mos ti kesh për Ore dënim. lere tani do jap si 5 kg kafe, lere tani, hap. Ah, 500 lekë ka kafe. Qa thua ti? Po qa është kjo muhabet, S'ka gju kafen. 500 lekë kafe ndërkohë, ha? 5 kg ti jap unë, 2500 lekë. Më plasi rroçka për kafe, po që ujë që do harxoj këtu. Po kush të plasi? E mirë se do të sjell, do të sjell unë janë 100 kg ujë të kesh aty prija sa të shtëpia. Mbaj aty Qa për do dënim. Eu, Janë 100 kg ujë vetëm për dënim. o do Luka, be ka kot o kot justifikim ajo. Qa ke ti, profesor Qyzja? E sa po tha kam kafe herën e parë, tha ta bëj me kafe, tha ma ma ma. Doni fitoni vetëm juve, po do të mbërtej të treve. Të treve Mirë e do ke. të mbërtej. Ty Fabio Lala një biznesmen, ty Babale edhe ty e profesor. Do të Unë shkut jam i puna gatshëm. një ditë tu menojnë, mba e mend. Qa do të Mirë e bëj? ke. Mirë e ke, unë jam i gatshëm. Po vjen momenti im. Mirë e ke. Mos e vrisi mendjen. Drejt ke. U t'ja bëj lojën tërmet. Do vi momenti im, mos e vrisi mendjen. Do vi Të drejtë, momenti im. Të mbushin La çështë loja, me edhe la. detyrë. Me La kafe zjarr, një Alex. mos e vrisi mendjen. List. Hajde, je Mund ta gati. hasëm Klevisi. Je gati Klevis. Me qa e kemi? Me kafe pra të thash. Për mua te lokali i Po presion dy. Klevis, hapë vlla se na shmena, hapë atë loja Po shqiptar. mirë, hajde, Kafe se na sepse të shmena. mira losti, çfarë do? Ore Hapë, keni dore. Na hoqi trurin kë. Jo, po çfarë na ka gjetë shok, sikur Valla, po flas tamam valla. Si të njerëzit, qa po më bëhet bon mua? Ka fituar gjë unë, s'kam fituar gjë. Po bëj dënim. Fitove një herë 8000, një herë Më 17000. vetë njerëzit, kot fare ky. Lere tore, baba le. Po çfarë do të fitosh Klevis, po kuptoj. Ore do lozësh apo jo ore, shok? Do lozim, o vlla, pa dorezë. Hape pra. Pa Hape. me lojën ore. Hape pra se na shmen. Hape. Unë tek punë tek lojës. Me dorez, Hape me lojën dorez. Klevis. Hapo vlla se na shmen. Po Hape. bale. Po pa dorezë, o vlla, pa Ika fare. dorezë. Se unë s'kam dorezë, vetëm ju keni dorezë. Unë s'kam dorezë o Klevis. O zoti Çela, do hapish lojën apo jo? Se u mërzita tani. Ore ju të tre, unë tek pull, pa dorezësh. Loja. O jo, E, jo, jo, po. jo, jo. Nuk është Ta me bëjmë- për lojë, Do ta bëjmë kaq kështu. ishte. Prit pak o profesor, prit o profesor. Ta bëjmë kështu. Ti me profesorin me Fabio Lale me të gjitha. Hajde. Jo, bëjmë. jo, ju tre unë tek pull, jo. Jo, s'du unë treshe, du dyshe dyshe. Jo s'du unë, o vlla, ju tre unë tek S'do ti s'du asu me pa doreza, du me dorezë. E, po, mos Shumë hajde, bukur. po, po, bëj të nisë. S'do ti du me doreza. Edhe Du me qeshni doreza. juve të bëni si të Me bëni si dore- gangsta, Okej, ju kot. hape Që me unë doreza. vetëm unë. Po Hape kujtë me doreza. pozitoj ju. Hape Mirë me më vlla, doreza. hape pa O Jo, Klevis, jo, ato pa ju të tre doreza. unë tek pull, o vlla. O Klevis, Hape ato të pa hape. doreza. Prit Pa një sekond. dorez, pa dorez, pa dorez. O, pa dorez. okej, me vetulla, me vetulla, hape pa dorez. Jo, jo, me vetlla s'ka, s'ka shanse në botë botë. A, pa atëherë ti kërkon, ti kërkon varilisht. Hape po s'mendo lodhje pa dorezë, Një hape Fabio lojën, Lala, hape shina profesor, i hape dyre ka lojën. ndemën, na bëj si Hape, biznes. hape lojën, Sergio, hape po ku lojën. jere, hajde, hape Sergio? lojën. Deri këto me vetlla ti, po i. Hape lojën, hape. Çfarë kupton s'do fitosh ti? A të kemi frikë kujto ti apo ç'a? Ose unë i kam frikë juve, po ju Hape jeni lojën pra, çfarë hape ndër dër, hape Ti na ka lojën. frikë, pra. se se hap Hap lojën. lojën. Po s'ka Sa më lojë? dorezë, valla, si ose kam frikë. Hape lojën, E, zotri. frikanet. Sa e ka frikë, sa i mushi, shi sa ka frikë shi. Po po, dhe na ka për cedër ti kot. Ore hape re pa dorezë, hape lojën. Pa dorezë ju të tre unë tek pull. Hape. Hape, me tek luan. Po. Jo, Ju të me tre unë tek dorezë. pull, hape Pa lojën. dorezë nuk Ore, e hapun. Hajde këtu, mos ik, hajde këtu. Se Sa hapu me pa profesori, dorezë. nuk do profesori pa dorezë. Hape ty ore, profesor, hape lojën. Jo, me dorezë. Ore, hape për kokë plakut, hape lojën. Ore, për kokë të plakës Hape me lojën, dorezë. se s'flas më me goja, qif sharop, do më ngelet qefi. Hape lojën. Të u po Hape ta hap vari lojën, karin, do o ta profesor, sjell hape ta ato, bëjmë të lojë tiki më shok. Hap lojën ore. Mos Hape me kot, dorezë, o mos shok. sigur. Hape Hape lojën re vari tutje, karin, hape. Me dorezë me të gjitha. Hape s'ka përfitu pra, Jo, po profesor, po pa hape. dorezë, Hape lojën. Hape se s'fiton dot valla, nuk ka nuk ka ka zero Jeni shanse të me tre, fitu. kështu valla. tha baba, Si me ja, dorezë si pa dorezë, nuk Unë fiton apo dot. foti, Çfarë? Pa dorezësh. Kot. Vetëm merr E, dysh po, ose merr po, tresh. Lajke të gjithë, lajke të gjithë, lajke të gjithë. Tek, Po, përpiqet, për të tre gjithë. o çuna, Me tek, vetulla e për kishin, tre. me Una tre vetulla. pikë. Respekte ju që më respektuat, Serioz, rrit Zoti gjithë. Alex, Dogu, Faleminderit. Ai sa kishit mundësi. Neli, Lozi, Hajde Kleviso. Big Sergio, Neli, Kapua, Pablo, Iliana, Spanjoll, Bajram, forse. Uja, o çuna, Ju rrit Zoti, ju o të çka. gjithëve. Ju rrit Zoti, shumë faleminderit. Ore, më mos i thuaj koqet para njerëzve se janë 10000 veta që po shikojnë ose i E, mos kërë vetëm koqet tu Klevit, kur edhe bythën kur të ha, kërë këtu para nesh. Atë zemrën një pikçe çuna atje lart, atë zemrën një pikçe. Po jo, se thoni pastaj ja vetëm ky tjetri pjerrë e bën na tregoi Do të gjëra. të rrit Zoti e zemrën. Shumë shumë respekte. Ja, urdhë. Po Klevis, mos bëjmë më gjeste ashtu, e kupton? O, Noku. Se s'ja vlen. Noku, thank you Noku. Mos bëni meme, mos bëni meme. S'keni pse bëni meme, vlla, jo. Po thuj sa duash i bëni meme se s'mo po ha kari fare valla. Po të tham ti vlla, po flas me komentuesit me lokalin tim. Po flas me lokalin tim. Ka shkafi kisha, më thashë në fillimin, dola nga borxhi, se më thoni pastaj. Bë ftyrën para. Bë ftyrën para. Mos të derdh për tokë sa gjinov. Shishi si e bën Kastile derdh asha. Se bë Kastile vlla, bë Kastile. Djali keq. Djali keq e ti, edhe ky edhe ai tjetri, të tre jeni djem të keq. Pse? Po jo, ne po i tregojmë koqet, ne nuk po i tregojmë koqet. Kishim këtu para njerëzve, popullit, po na po një popull koqet të para gjithëve. publikut. E kupton? E rregull. Iko iko Olc Nazari, ika ne Olc, ik, nuk i them dot ashtu. A mos po kruajmë gjë koqet e po ja tregojmë publikut ne që jemi ne çuna të qija? Donime edhe i doni. Ua, ky s'kupton një gjë. Donime edhe s'bëni, Ky na bëri s'kupton si ky të ta dini rëndësishëm. gjithë publiku këtu Po dhe ja flasim me këta ne jemi na çfarë. të bëjë edhe më na. Se bëjmë me Ftyrën dënime. mirë, bëne mirë Unë nuk ftyrën, bëne pres edhe këtu. të vizë nga profesori apo nga Fabio apo nga Klevisi. Po flas për personalisht për mua, që mos thot Klevisi dër dër dër. Ja, Unë ka hap me shka dënimin, me zotri. Pres të Edhe vi njëri, fytyrën, vjen fytyrën. Duke, më respekton, vjen Fytyrën. eh, Maria, vjen tjetri e me radhe, Aleksi, e të gjithë çka kanë qenë këtu vërdalle, shumë e shumë tjerë, tash si mbaj mend gjithë emrat. Edhe më respektojnë apo jo. Ky zotria pret të marrë një balenë nga unë, ndërkohë që harron që mund t'i gjuj njerëzit për ditë. Këtë e harron o vlla. Nuk e ka mendjen që ta suportoj njerëzit e vet që ka aty, edhe të bëj lojrat e bukura. Po e ka mendjen si të marrë fa si balenë, apo një tigër apo një 4 vjet që luan apo duroj, po një ik tani, më na bën kot tani. Po ik. A se ta falem, ta falem. Më na bëni kot ju tani, jo. Ta fala, ta Ik, fala. vlla. Mos e bë më dënimin, s'ka Më na problem. ishi truri, më na bëj atë dënimin, çalli keni. Ka bëni dhe kot, edhe ju mbajmë dënimin dhe na bëni dhe kot vlla. Do ta nxjerrësh keq, po nuk bën nxjerr E dot të keq, dorina, po vjen edhe pili motostade, fiks. Vjen edhe pili motostade në herë të Vetëm fiks e zotit ke vlla. gjë. Okej, ka drejt. Ai E bëjmë me kupton. gja- ai bëjmë me gjashtë luana vetllat. Vetlla si bëj, unë s'ka shanse, nuk i bëj vetë. As mi as mi një lloj luani, ha? Nuk ta jap të kënaqësi as ty, as profesorit, as babales, as njërit këtu në TikTok, fare. Okej. Po Po si 10 duan, luana. unë unë fatikisht Unë se se dua bëj me ju, se bëj me asgjë tjetër, s'ka shanse. Jo, unë fatikisht o Klevis nuk dua që të heqësh veta, se nuk është në dënim kush e di se çfarë, vetat janë amerikane, e kupton? E kupton. E po. Mos mua s'më pëlqen çfarë është fiksu profesori se për mua Mos mos ju duket i vetja të rëndësishëm, o shok. Jo, Jo, mu sa jo. duket vetja e rëndësishëm. Mos ju Aman. duket vetja të rëndësishëm Për para zotin me meje. rob shtëpia s'na duket vetja fare të rëndësishëm o, o Klevis. Se nuk je, Bëj jo be. për ndonjë gjë, nuk je, Nuk jemi, jo se për vërtet ndonjë që gjë. s'jemi, jo vetëm unë, po asnjëri këtu nuk është i rëndësishëm. Nuk jeni, Po- popullin e kam unë, qa do që të bëni juve, Popullin e ke ti. Isha Alegës Pa, e nuk e futja ke. prengës, populli ish me mua. Popullin pa ne tre nuk e ke ti, harroja. O, keqe. Ti popullin ty.